Vazhdoni të fluturoni me Boeing 104.6, jeni në bord me Marcelin, me Inën, me Majda Beza. Dhe që është edhe kolegja jone Premium Channel, i cila është moderatore e Zoom Travel. Mirëmëngjes, e dashur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Është gjithmonë kënaqësi të jemi në bord bashkë, të flasim për Zoom Travel, po sot do flasim edhe për Antalian. Do flasim për Antalian, që për të gjithë ju që nuk e dini, Majda e ka vizituar kaq shumë herë në jetën e saj. Sa po ta pyesim për numrin, unë jam e sigur që nuk e mban mend. Nuk e ka numëruar ndonjëherë. Numrin, jo. Tani që sa po e pyeta në fakt. Tani po e mendon ti. Pjesa e numrit nuk e di sepse në fakt ka nisur pushimet e para, domethënë gjithmonë lidhen kujtimet e fëmijërisë me pushimet më të bukura. Kështu që më të bukurat pushime ne kemi pasur në Turqi. Kështu ka qenë, kanë qenë ato emocionet e bukura, ishte njohja në fakt me kultura të tjera, ato fjalët e para në gjuhën huaj, patjetër që na mësonin prindrit se si duhet të flisnim, se si duhet të reagonim, po gjithashtu edhe një sër lojrash, një sër aktivitetesh që ishin me të vërtetë interesante dhe ne nuk i gjenim këtu në Shqipëri. Në fakt, pushimet e mia kanë qenë që në vegjëli me vasturs, kështu që ka qelluar për ironi, nuk është se ishte një përzgjedhje, por ka qelluar më pas që unë të punoj në vas grup, po që kanë qenë pushime shumë të bukura, kanë qenë një sër otelesh, në fakt ne nuk kemi shkuar asnjëherë dy herë rresht në të njëjtin hotel. Gjithmonë pra, kemi ndryruar gjithmonë një hotel ndryshe. Patjetër, sepse kemi besuar në fakt që pikërisht kjo kompani jep mundësinë që të gjithë hotelet që ofrohen janë të një cilësie, të një kualiteti. Pra ne nuk rrezikojmë në asnjë moment kualitetin. Si po e bëj unë, kemi menduar, nuk kam menduar, sa kam qenë 4-5 apo 6 vjeç. Kanë menduar ata. Shumë e re nuk, ke menduar, o Majda. Nuk kam menduar, kanë menduar prindrit, dhe në fakt sepse dje po i pyesja, kanë menduar sepse gjithmonë ishte një kualitet i mirë. Vit pas viti kanë hyrë hotele të reja, të cilat kanë futur shërbime të reja. Kështu që kjo ka qenë përzgjedhja gjithmonë lidhur me Antalian. Ka një gjë kur nisesh me pushimet, je i predispozuar që të shijosh çdo gjë. Po jam e sigurt që në Turqi nuk të del koha ti mbarosh të gjitha aktivitetet që ti ke vendosur të bësh brenda resortit, duke qenë edhe sipërfaqe gjigande, numri i aktiviteteve i pafundëm dhe ti gjithmonë të duhet të zgjedhësh çfarë do të lësh pa bër. Çfarë është gjëja që të ka bërë më përshtypje kur ke arritur atje? Në fakt është struktura, sidomos kur je fëmijë për më tepër, struktura do të thotë shumë. Edhe në fakt unë dëgjova teksa po vija me makinë, dëgjoja në radio që është Haydar Pasha, janë këto strukturat e mëdha cilat menjëherë të japin atë ndjesinë e magnitjes. Dhe pastaj patjetër çdo gjë që lidhet me çdo detaj, te komforti, te komoditeti, në fakt aty mbaj mend sepse në Shqipëri nuk kanë pas qenë shumë detaje siç kanë qenë vendosura në resortet, sepse janë resorte me pesë yje në Turqi dhe ka shumë detaje lidhur me komoditet në dhomës, me taracat për shembull që ishin fantastike dhe ne e shijonim atë pjesë sepse kur del në balkon në shtëpinë në Tiranë çfarë do shohësh? Rrugën, rrëmuj, trafik, ndërsa atje kishte një pamje të mrekullueshme dhe kryesisht kanë qenë pushime të bukura, por gjithashtu edhe relaksuese dhe të rehatshme. Pastaj për të folur gjithashtu edhe për një sër aktivitetesh. Ne çoheshim që në mëngjes dhe mbajmë shumë mirë atë që kanë qenë ndër të paktat pushime që si fëmijë çoheshim në mëngjes kur thoshen çou se ora 8, nuk thojë më lart dhe 5 minuta. Jo, kur asnjëherë. Edhe ishte gjithmonë mëngjesi gjithashtu ishte argëtim, sepse ishte një botë fantastike me shumë ngjyra. Ne mund të hanim pancakes, mund të hanim krepa, mund të hanim petulla çdo ditë në mëngjes. Nuk ishim gjithmonë atë vezën, omletën këto klasike. Dhe mami nuk do lodhej për të bërë. Jo, nuk po flas në emër të mamit, se mami pastaj kishte parajs fare që nuk duhet të na kontrollonte fare gjatë 24 orëve të ditës. Kështu që ka qenë pjesë shumë e bukur edhe për aktivitetet. Mund të përmend gjithashtu akvaparket fantastike që kanë qenë një sër hotelesh. Po thuaj se të gjithë ne në fakt kemi përzgjedhur hotele të cilat kanë pasur aquapark për dhënë atë adrenalinën edhe për dhënë atë emocionin e bukur gjatë ditës, edhe pse ishim të vegjël, na u trajtuan mirë kjo pjesa e guximit edhe aventurës, edhe mua edhe vllajt, ndërkohë që pastaj kanë qenë aktivitete të tjera që ishin grupe të ndryshme, por edhe duke u rritur, në fakt futesh dhe bësh pjesë një sër aktivitetesh të tjera. Për shembull, kemi provuar pjesën e surfing në pishinë. Okej. Okay. Un thoja ishi janë nga largë dhe thosha, po patjetër më shumë mund ta bëj. Kur futesh dhe e provon, patjetër është kaq e thjeshtë. Edhe një sër sporte që realizoheshin, kështu që është pothuajse gjithë dita e ngarkuar me lojra, me aktivitete dhe është e ngarkuar për mirë dhe ti po flet me nostalgji. Ti po flet me nostalgjinë e një vajze të kam ca vite që nuk shkoj. Këtu do dilja në fakt, po unë jam e sigur që ti e ke zgjedhur si destinacion edhe pasi e rritur, pra e ke zgjedhur edhe ti vet. Pa pasur këtë indicien nga prindrit për të shkuar dhe për ta pasur të gjithë eksperiencën e Antalias. Patjetër, gjithmonë Antalia ka qenë opsioni më i mirë. Pra sa po mendojmë të paktën në familjen time, sa po mendohet për pushime, Antalia është opsioni i parë i mundshëm. Problemi është pastaj që ne u rritëm.
Edhe unë dhe vllai u rritëm, unë kisha angazhimet e mia për shembull për shkollë, për diploma, për gjëra, ndërsa vllai im u dështë largoheshë nga Shqipëria për shkak të angazhimit të tij me futbollin, kështu që mami pastaj ose të gjithë ne nuk arrinim ta kuptonim dot realizimin e pushimeve nëse nuk ishim të katërt, kështu ishte mësuar. Edhe në fakt kjo më ka munguar dhe besoj duket edhe tani teksa un flas me shumë nostalgji dhe më pëlqen Antalja. Me shumë dëshirë do doja ta zgjidhja edhe këtë vit, po që Bon nuk jam, kështë nuk jam, mund t'i bëshe rezervime. Sigurisht që aty shet turist nga e gjithë bota. Atë ka rastisur që të qohë shqiptarës, përse ka të shumët, por në varsita. Pa tjetër. Jo vëtëm kaj, për do të pyesja, të ka rastisur një të dëgjosh dhe muzikë shqiptarë. Po, muzika shqiptare, por gjithashtu edhe shqiptarët në fakt ne kur nisemi nisemi me grupe, dhe në fakt do thoja edhe këtë pjesën, që të vegjël, edhe kur rritesh, nuk bëhet as pak e bezdisur pjesa e udhëtimit, sepse pjesa e udhëtimit patjetër që mund të jenë orë të gjata, shumë e vështirë si proces për të pritur, vonesa, gjëra, nuk ka as pak, sepse gjithmonë që kemi shkuar me charter, na është pritur gjithmonë logoja e vasit tek autobuzi, dikush që të fut në autobus të vendos direkt për pak minuta udhtim në hotelin për katës dhe ti nuk është të ndjen fare. Po thuaj se 2 orë, pra si që do shkosh në Vlorë, shkon fare net edhe në Turqi për distancë udhëtimi. Kështu që nuk është as pak, është çdo gjë e mirë organizuar, patjetër që dua të cek gjithashtu edhe pjesën e ndihmës që kanë të gjithë përfaqësuesit e vasturit në Turqi, të cilët për çdo gjë që ti kërkosh, patjetër që t'japin informacion. Pra edhe kur kemi qenë të vegjël që na është dashur një ndihmë tjetër, shtesë mjekësore kanë ndihmuar. Po gjithashtu edhe përpos kësaj edhe aktivitete të ndryshme të cilat ofrohen jashtë rrethimit të rezortit dhe ato janë të mundësuara për të parë një pamje tjetër të Antalias, pra për të mos parë vetëm atë rrethimin e hotelit, kështu që është një eksperiencë plotë edhe një eksperiencë e mirë. Për lidhur me pjesën e shqiptarëve, shqiptarët janë të shumë pikërisht për këtë komoditet, edhe me shoqërinë time patjetër që jemi të shumë të ata cilët e kemi vizituar të paktën një herë rezortet në Antalia. Por gjithashtu muzika shqiptare në fakt ka pasur, po unë mbaj mend, ndoshta atëherë ka filluar edhe memoria ime të jetë më e mirë, ka qenë muzika të Kalali Shpirt. Ajo ishte e donjëherë jo me pushime. Madje po nuk ishte një ditë, ishte pothuajse pjesë e playlistës së përditshme, kështu që bukur apo shumë që edhe gjermanët e kërcenin, por se nuk e kuptonin shqipen, po e kërcenin ja gjithë kohën. Sigurisht, ka qenë më pas edhe bomboni era i strefet. Po pas kanë qenë këto që janë bërë internacionale, kjo ka rëndsi. Se ndoshta edhe vendoseshin më shpesh, një pjesë tjetër mundet që t'jenë vendosur, nuk janë memorien time, po edhe mund t'kenë kaluar pa u kuptuar nga ne. Ti sot do vish bashkë me ne në Antalja dhe do ikim bashkë në Haydar Pasha Palace, po ndërkohë që të kemi në bord, nuk mund të lëm pa të pyetur edhe për Zoom Travel. Çfarë do të jetë këtë javë, çfarë do diskutohet? Isha me pushime back to reality. Dëgjoj, nuk të lëm gjatë me pushimin e. Isha në avion për në Antalja, tak u lëm në tokë. Atëherë nesër në Zoom ne do të flasim në fakt për një prej shërbimeve më të rëndësishme që intereson bizneseve turistike, që lidhet me sigurimin e përgjegjësive. Përgjegjësit ndaj palëve të treta, hotelet, restorantet, njësër aktivitetesh turistike kanë nevojë që të jenë të siguruar në mënyrë që gjithashtu më pas të jenë të mbrojtur edhe klientët e tyre. Pra mund të kemi rreziqe nga më të ndryshme shmet fizike, një rëshqitje për shkak të dyshemes së lagur, një shpërthim bombë gazi që patjetër që bëhet në bazë të gjitha rregullave vendosja dhe implementimi i tyre, por ja që ndosë se nuk parashikohet ndodhen. Edhe në rastin e tormentit patjetër që ka të bëjë shumë kjo pjesë, apo edhe defekte të cilat mund të ndodhin lidhur me energjinë apo çdo gjë tjetër e cila mund të dëmtoj klientin, mund të krijojë një lloj pakënaqësie. Shfaq një potencial risku për secilin prej ata prej vizitorëve që shkojnë në këtë biznes. Bizneset në Shqipëri janë pothuajse as pak të informuara ose edhe ato që janë të informuara rreth kësaj kanë një lloj skepticizmi lidhur me atë se çfarë ndihmon kjo praktik, pra pjesa e sigurimit të përgjegjësive. Ne i kemi njohur në fakt audiencën, do ta njohim sepse kemi studiuar dhe jemi munduar që të marrim të gjithë elementet e rëndësishëm për t'i shfaqur më pas në një bisedë me ekspertë të kësaj fushe. Është e rëndësishme gjithashtu për të përmendur që nuk është një kosto të shumë e madhe. Kam hulumtuar, kam parë vetë edhe mund të flasim për shembull për një hotel standard, jo i për masave shumë të mëdha,
Por për një hotel standard është gjithmonë më pak se 300-400 euro kostoja vjetore. Okay. Për të mbrojtur. Pra, nuk qen ka shumë atëherë. Është lirë. Është pak. Patjetër, krahason në struktura të mëdha biznesi. Po, po e marr si shembull, në rast se në një hotel kemi një balkon i cili është nga ato strukturat prej xhami, pra nuk është ajo kangjëlla klasike, por janë prej xhami, të cilat janë vendosur më shumë tani për efekte e. Këtë do thoja, për efekt arkitekture dhe është një vendosje masive e balkonëve të xhamit. Ato, pa tjetër që regulohen, janë me të gjitha standardet dhe sigurinë e nevojshme, por mundet që të kenë një lëvizje. Mundet që klienti i kaluar të ketë ushtruar forcë dhe ai të mos jetë shumë i qëndrushëm si balkon. Në momentin që mbështetet klienti pasardhës, pra pushusi pasardhës, mund të ndodhë një incident. Larg qoftë mund të ndodhë që të bjerë. Kush do të ndihmoj në rikuperimin të shpresojmë që nuk jeta do shpëtohet, diçka, po. Kush do të ndihmoj në rikuperimin, janë pagesa shumë të larta. Po nëse biznesi futet në procese gjyqësore, edhe më të larta, gjoba e të tjera. Prandaj, ky sigurimi i përgjegjësive i mbron bizneset. Edhe patjetër që ka shumë specifika, për cilat ne do të flasim edhe më gjatë, në fakt është 1 orë 15 minuta pothuajse emision i cili do t'i dedikohet pikërisht këtij shërbimi i cili i ndihmon bizneset edhe në fakt do të në Shqipëri nuk është aq i famshëm. Nuk mendoj që është goxha i famshëm. Nuk kemi pasur episode të pakëndshme lidhur me këtë. Po pra, kemi pasur incidentet, po nuk është shumë i famshëm. Edhe tërmeti, për shembull, është një problematikë e madhe në këto rastesh dhe çdo lloj dëmi që i shkaktohet palëve të treta, patjetër që mbrohet nëpërmjet sigurimit të përgjegjësive. Mbrohet biznesi sepse patjetër në momentin që biznesi do të shkojë dhe do të jetë pjesë e një procesi gjyqësor, do të duhet ta shlyej dëmin sepse nuk ka ngashkon ka ndodhur. Është si fakt që i ka ndodhur X dëm klient. Atëherë, si do të vazhdoj natyrshëm rrjedhshmëria e biznesit? Në rast se të ndodh, po e themi, larg qoftë, po e them përsëri, nëse një hoteli i ndodh në maj një problem i tillë, dhe do duhet të paguaj një shumë të madhe në qershor. Si do të vazhdoj sezoni për të në korrik, në gusht, në shtator që janë shumë të rëndësishme. Kështu që sigurimi i përgjegjësive për një rast të tillë është shumë i rëndësishëm. Unë do të përmend që në fakt ka qenë një rast i tillë, rasti i parë që regjistrohet në Shqipëri në 1993-94 nëse nuk gaboj okay, me sa unë di. Gati 30 vjet që rast. 30 vjet përpara dhe ka qenë 15 katçi Hotel Tirana atëherë, i cili ka pasur i vetmi sigurimin e përgjegjësive. Dhe ka ndodhur një aksident minor në fakt, një turist italian i cili ka ardhur në Shqipëri ka pushuar në Hotel Tirana, ka rrëshqitur nga dyshemeja, bëhet fjalë për 90 can, është dëmtuar dhe më pas është dëmshpërblyer. E ka marrë dëmshpërblimin nga sigurimi përgjegjësive. Pra, ka raste, po janë shumë të pakta në raport me atë se çfarë janë hotelet më pas edhe strukturat akomoduese dhe të gjitha bizneset në, e akomodimit apo edhe të turizmit. Si gjithmonë në Zoom Travel, besoj që ti do jesh me ekspertët e fushës, me profesionistët të cilët do na japin edhe ata. Ata do t'japin shumë informacion sesa mua, ndoshta më të detajuar edhe më të sakt, por unë po jap ata esencën e një mendimi nga jashtë. Okay, do të shohim pikërisht këtë gjë sepse është kaq shumë e rëndësishme për sa i përket turizmit, për sa i përket hoteleve dhe sigurisht të njerëzve të cilët do të ndjekin pushimet, jo vetëm me Vast Tour Operator, por sigurisht që mirëfillasit dihet që duke pasur një partner kaq të sigurt, kaq të mirë, edhe udhëtimet do të bëhen akoma më të bukura dhe më të mira. Majda e dashur, ne të falenderojmë pafund që ishe në bordin e Boeingut, është gjithmonë kënaqësi të flasim bashkë, të presim edhe javës tjetër, ndërkohë mos u largo, qëndro edhe ti me ne, sepse për pak minuta do të arrijmë në destinacionin e ditës që për sot është Antalya.